بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Edhe sonë të melejen Allahu të Azzawajal, pas falendërimit Allahu të Azzawajal dhe salamatën e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të vazhdojmë me një këshill të shkurt, e që për sonë të kemi zedhur të flasim në lidhje me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është i shkurt dhe është shumë domethënës, ashtu siç është tradita e vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka fol pak, mirë po fjalët e tij kanë qenë shumë domethënëse. Hadithi në përkthim i bie që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, prej madhrimit të Allahut azza wa jall është njeriu me madhru atë musliman i cili ju është thi koka, qimet e kokës apo të mjekrës apo të dyja e bashk, nga se realisht sunet është për besimtar me pas edhe mjekër. Dhe prej madhrimit të Allahut azza wa jall është mi respektu këtë kategoritë njerëzve. Dhe pe i madhrimit të Allahu të Azzawajal është më respektu atë të cilën Allahu Azzawajal ja ka dhenë libër në ti Kur'anin, e ka mësuar Kur'anin, mirë po punën me si pas ti duke mës e të pruar apo duke mës lën mëngu diçka ngaj. Dhe pe i madhrimit të Allahu të Azzawajal është më respektu njëriju u dhecin i cili është drejt dhe gjykan me drejtësi. Këto janë ato tri këshillat që ne ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke lidhur ngushtë respektimin e këtyre tri kategorive me madhrimin e Allahut azza wa jall. Nga se synimi çdo besimtarit është me adhuru Allahun azza wa jall. E adhurimi Allahut azza wa jall ngritet në dashuri, frikë dhe shpresë, e që këto mund të përthehen edhe si madhrim. Thjesht adhurimi është madhrim që njeriu ja bën Allahut azza wa jall, e që çdo besimtar ka për detyrë të madhrojë Allahun azza wa jall. Mirë po, pe madhrimit të Allahut azza wa jall është me madhru edhe ato gjëra që Allahu azza wa jall i vlerëson dhe i çmon. Thjesht atë që Allahu azza wa jall e don me deshtë dhe na, atë që urren Allahu azza wa jall edhe ne me urrejt, mirë po edhe atë që ne madhron Allahu azza wa jall edhe ne me madhru edhe me respektua. E që i bije se këto tri gjëra, përderi se e mpej madhrimit e Allahut azza wa jall, janë obligim, nuk janë qështje vullnetare, mirë po është obligim për çdo besimtar mi pas konsiderat këto tri kategori të njerëzve. E para, thët është, pej madhrimit e Allahut azza wa jall, njeriu me respektu me të vjetrit, musliman, të cilët janë në thirë qimet e kokës, thjesht flokëve dhe mjekrës, për shkak se janë më të vjetër në mosh. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ka thënë një hadith tjetër se nuk është prej neve ai i cili nuk e respekton të vjetrin, nuk e mëshiron të voglin dhe nuk ja din hakun dhe vlerën dietarit, në këtë rast atë i cili Allahu azza wajalla ka bërë të me mësu Kur'anin. Pra thjesht njeriu duhet të më respektuat cili është më i vjetër e që është musliman në që i ka thyë mjekra, për disa arsye. Për arsye se Allahu azza wa jall i ka dhënë imër më të gjatë se neve dhe kanë qenë të udhëzuar para neve dhe kanë bërë ibadet më tepër se na. Thjesht kanë bërë namaz më tepër se na, kanë agjëruar më shumë se na, kanë dhënë sadaka më shumë se na e kështu me radhë, nga se kanë qenë dy vëllezër në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe dy të kanë vdekur, njëri ka vdekur prej vdekjes natyrore e tjetëri ka vdek shahid. Ky që ka vdekur prej vdekjes natyrore ka vdek më vonë, ndërsa shahidi ka vdekur më herët, dhe njëri prej sahabive e shën ndër këta dy persona dhe e shën këtë që ka vdekur prej vdekjes natyrore që ka gradë dhe pozit më të lartë të Allahu azza wa jall, si shahidi. Dhe vjen të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pyet se pse kjo kështu, çka është kjo punë. Dhe i tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ky i dytë edhe pse ka vdekur për vdekjes natyrore, nuk ka qenë shahid, a është fal më tepër se ai i pari? A ka agjëruar më tepër se ai i pari? Thjesht vet fakti se është fal njeriu më tepër, ka agjëruar më tepër, ka bë vepra të mira më tepër, i jep domethënë të drejtën dhe na obligon neve që të silemi mirë
ata respektojmë atë, duke ashtuar edhe kësaj se njeriu duhet të respektojë me vetret për shkak se thjesht ndoshta ndonjëri ka mundësi me pas edhe dije më të madhe sa i vetri. Mi po kur vjen pyetje provat që i ka në jetë, përvojën që e ka në jetë, e ka kalitur dhe ka bërë më që të ndrushëm dhe më të paluhatshëm në sfidat që vinë edhe në fe. Sa i riu i cili ka mundësi me pas detyrim më tepër, mirë pa akoma nuk është atë stabil, dhe më thonë në bindjet dhe në atë që e kam suar. Ndërsa i vjetë është kalitur, është pjekur, ka bë përvojë, e thjesht atë që e quim në gjuhën popullore, etikatin e ka zakonisht dhe më të fort se edhe i riu që ka mundësi me pas, dhe më thonë, detyri. Thjesht respektohet me i vjetëri, cilin Allahu Azza wa Jalla ka bërë musliman, e është i mjekra edhe flokt, për shkak se është adhurues më i madh se ai Allahu Azza wa Jalla, se Allahu e ka dëmon ka dashur që më dhon ymër me pas provojë dhe më kalit në jetë. E kjo obligim dhe kjo respekt ndaj tyre vjen sa rritet varësisht për afërsis, qofse dhe më thonë është ishtë i moshër e ki më afer, dhe më unë më tafer të gjakot e kështë më radhe, ki obligim më teje për qofte ajme qenë agjë, daj, dhe më thonë kojshi e kështë më radhe, po dhe tjetë më afer në qofse është prind, faktikisht ki edhe obligim më dhe më tepër, se përveç dhe më thonë asaj që është ishtë i më moshë, është mësliman i thinur, e ki edhe obligim dhe më thonë që thjesht të respektojshë si prind. E krejt ajo që delë për i këshilës të parë është se njeriu duhet me pas konsiderat edukatën, e sidomos ndajt vjetrit, duhet me rezistu ndajt disa kulturave të huja që vinë dhe duhet me nga ju imponu, dhe thjesht me i shkri këto distancat edhe në mosh e kështu më radhë, se njeriu duhet me të folë me gjithë njësaj, mos me pas dertë ndaj askujt, mos të vjen marrë ndaj askujt, e kështu më radhë thjesht janë kultura që në imponohen, nuk janë tonat, nga se islami thjesht ka para po që se cilët i jipet pozita që e mëritan dë vjetrit, atë i cili është musliman dhe është ti në islam të respektuat, nga se kjo është për madhrimit të Allahut Azza wa Jalla. Kategoria e dytë është njeriu të e respekton atë cilin Allahu Azza wa Jalla ka dhënë Kur'anin, e ka bërë që me mësu Kur'anin, qoftë me mësu me lexu, me ditë kuptimin e tij, apo e ka mësuar dhe dim për mësh, thjesht Allahu Azza wa Jalla e ka bërë për madhrimit të Allahut Azza wa Jalla me respektu dhe me nderu këta persona, mirë po ka kurzu që këta persona me respektu në qoftë se janë njerëz mesatar. As nuk e teprojnë, as nuk lënë mango. Thjesht qofse Allahu Azza wa Jalla ka dhënë aty në Kur'anin dhe mësojnë Kur'anin apo kanë zënë përmendsh Kur'anin, nuk e teprojnë duke vepruar ekstremisht, që thjesht një gjë e tillë është ndaluar në fe, duke mos komentuar gabimisht mësimet e Kur'anit dhe mi qit në desh, dhe më thonë njërë me tjetërin dhe mi dhonë kohje atë që në Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dashur. Bile thojnë djetarën, ndështë edhe të primë Kur'an është që edhe në qofë se thjesht njeri u bëtë vezvesën në shqiptim të lezimit Kur'anit, me nëzirë dhe artikuluat shbukur, dhe më thonë shkonet e tina, me të gjvjetë shumë e shtu më radhë, thjenë ndështë edhe thojnë është pejtë e primit Kur'anit. E që këtë nuk e dënë Allahu dhe pejgamberi së sëllim, mirë po dhe në tjetër, atë që në Allahu Azza wa Jalla ka dhënë Kur'anin, e ndështë e mbë hafëza, e ndështë e kanë marë diploma edhe të larta, që me i thonë njerëzve që janë hëgjallarë, mi e paralisht kur vjen puna me thirë e zoni e namazë, nuk e gjenë në gjami, apo thjeshtë runa zëtë mund është me gjithë të ndëvene që nuk duhet me gjithë mësimoni, edhe këta përjashtohen për këti respekti. Thjeshtë kuptohet për këti hadithi, sa i cili e meriton respektin prej atyre që Allahu Azza wa Jalla ka mësu Kur'anin është që me qenë mesatar, ashtu si që është feja ju në mesatare. Asë mos me e te pru në praktikim edhe në të kuptuar të Kur'anit, e asë mësë me lonë mongo, po me qenë mesatar, ashtu si që ka qenë për pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Elhamdulillah, kësi hoxhallar ka pas edhe ka dhe me lejen Allahut Azza wa Jalla do të ketë se të thjeshti përmbahen Kur'anit, ashtu si që në kam pësuar ai në Kur'an Allahu Azza wa Jalla dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe treta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, grupi i tretë,
që është pej madhrimit të Allahut Azza wa Jall mi respektu të tillët, janë ata personat që Allahu Azza wa Jall ka dhënë pushtet dhe janë udhëhec të një populli apo një vendi të caktuar. Nga se urësia Allahut Azza wa Jall ka dhënë që me jetu ne në për shoqëri, në për komunitete, bashkësi, që realisht kem raporte të ndryshme e që për mos me mbretru kaosin këto shoqëri, kalon në rregulla e që ato rregulla i mbikëqyr një udhëhec dhe ai udhëhec për mi mbikëqyr këto rregulla në bazë dhe do më thonë rregullohet jeta në shoqëri, në komunitet, duhet mu respektu edhe mu ndëru, e sidomos kur ai udhëhec është edhe udhëhec besimtar edhe është udhëhec i drejtë. Nga se realisht udhëheci cilën e ka për qëllim pejgamberi sa sem në këtë hadith e ka fjalën për ata udhëhec që gjykojnë me fjalën e Allahut Azza wa Jall, gjykojnë me ligjet e Allahut Azza wa Jall. E në qovë se thjesht jenë kështë të plus kësaj edhe janë drejt në to që duhet me qenë drejt, nga se ka mundësi njëri u joshët dhe pse është të dhecë gjukon me ligjën Allahot, ka mundësi të mos jaqëllën dhe njëherë, apo lakmija të adevjoj, mirë po këj tili është mësliman, gjukon me ligjët Allahot a zëgjel dhe munduhet me qenë i drejt edhe kë person duhet më respektu, nga se realisht kë respektim dhe tina është edhe madhrim ndaj Allahut Azza wa Jall. E si përmbledhje e kësaj që tham edhe këtë hadith që ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kuptojmë disa gjëra. E para se sa rëndësi ka madhrimi Allahut Azza wa Jall dhe është pikësynimi i çdo besimtarit që të madhrojë Allahun Azza wa Jall dhe të lartësojë atë. Dhe Allahu madhrohet, lartësohet, nëse i vlerësojmë dhe i çmojmë gjërat që Allahu Azza wa Jall i vlerëson dhe i çmon. Mësandej kuptojmë se çfarë rëndësie ka edukata në fenë islame, nga se pejgamberi sa të më është dërguar që mi përsosë virtytet e moralit, që të në mësojnë se si të silem me gjithë edhe në rastin konkret me atët që të jenë mëshuar, të respektojmë me atët që në Allah Azza wa Jall ju ka dhënë Kur'anin, mirë po duhet pasur konsiderat që është një mesataris, që njëri ju të jetë mesatar në bindjit e tina, mesatar në veprët e tina, në mesatar në adhurimet e tina, e kështu më radh, e tillet çopse dhe Allahu Azza wa Jall ju ka dhënë Kur'anin dhe ju ka mësu Kur'anin, thjesht ne ka bërë obligim dy fish të respektojmë, mirë po tuhet respektuar edhe udhëheci musliman i cili gjykon me ligjin Allahut Azza wa Jall dhe është i drejtë, duke lutur Allahun Azza wa Jall që të na bën prej atyre që e madhrojmë Allahun Azza wa Jall, i çmojmë njerëzit dhe edukojmë edhe asilëm me edukat ndaj tyre, ashtu që ne ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد